أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد فلندرأي الله جل شانه بريتين ديم ذا فالي كركوي دش مايس اسكات أذرو أرتيتر ممريت بوس الله جل شانه جثاشتو دش ماي ذا دكلاري سيسكا برسون تيتر يتسلي مريتون تباسوات بوس بيغمبيري صلى الله عليه وسلم يتسلي إشت i dërguar i fundit dhe vula profetve. Fillimisht lus Allahun xhallashanuhu që të na bashkoj në xhenetet e tij të larta, ashtu siç na ka bashkuar në këtë vend, të na bëj prej atyre të cilët me të vërtetë meritojmë mëshirën e Allahut xhallashanuhu dhe faljen e tij. Në fundin e ligjëratës e kaluar, përmendëm se si vargë ligjëratave tona do të jetë fokusimi në gjendjen e muslimanëve, apo thonë më shkurt në veprat e muslimanëve dhe në atë që muslimon zhytën në ndalesat e Allahut xhallashanuhu. Për këtë thamë se kemi zgjedhur një libër prej të cilët libër do të mundohemi që gjithë së bashku të mësojmë atë që Allahu xhallashanuhu na ka porositur që të ruhemi prej saj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka këshilluar që të largohemi. Thamë se do të marmi librin e imam dhehebiot El-Kebair me katët e mëdhaja me të vetëmin qëllim që të dim se cilat janë ato me kate në mënyrë që të ruhemi prej tyre. Nga se edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam njërin nga sahabet e ka pyt gjdoherë për veprat e këqija. Gjdoherë e ka pyt për gjërat negative shkaj. Mënyrë që truhet prej tyneve. Jo që i kanë interesu dishka, po ju kanë desh dishka. Mirë po qëllimi kryesor ka qenë që truhet prej tyneve. Nga se mos njoja e një veprat ndaluar, rezulton me veprimin asaj vepre. Dhe njohja një vepër ndaluar automatikisht e bën që muslimani i cili është i sinqert me Allahun xhallashanuhu të largohet dhe të tërhiqet nga ajo vepër. Allahu xhallashanuhu në shumë vende në Kur'an na ka porositur që të largohemi nga mëkatet e mëdha, nga ato që janë shkatruese. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tij na ka porositur për një gjë të tillë. Mirë po, a thua veprimi i muslimanit në një ndalesë prej ndalesave apo urdhrave të Allahut xhallashanuhu automatikisht rezulton me mëkat të madh? Apo ku është dallimi? Apo si ndahen veprat, gjunahet, mëkatet? Janë gjitha mëkatet e mëdha apo janë gjitha të vogla? Apo gjitha veprat që
i kryen një njeri e që janë ndaluar nga Allahu Gjellëshanuhu, jatë një rangu ndeshkem, apo ndalën njëra prej tjetërës. Shekhul Islam Ibn Al-Qayimi ka thonë se mëkatet ndahen në dy loje, në mëkatet e mëdhaja dhe në mëkatet e vogla. Dhe thot këtë e ka përmend Allahu Gjellëshanuhu në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alejhi vesalam në hadithe të vërteta, si dhe gjithë dietarët e umetit janë të një mendimi. Domethënë që mëkatet ndahen në mëkatet e mëdhaja dhe në mëkatet e vogla. Çdo vepër të cilën muslimani e kryen, vepër që është ndaluar, që e ka ndaluar Allahu Gjellëshanu apo pejgamberi sallallahu alejhi vesalam, në gjitha format e ndalesës apo në gjitha format që e bën një vepër që tjetë haram, aja ndahet në dy grupe, ose është nga mëkatet e mëdhaja, ose është nga mëkatet e vogla. Nuk ka mundësi tjetë në mes, gjithsesi duhet tjetë, ose nga grupi i mëkatet të mëdhaja, ose nga grupi i mëkatet të vogla. Për numrin e mëkateve të mëdha do flasim më vonë, mirë po ka shifra të ndryshme, disa janë bazuar në hadithet e pejgamberit sallallahu alejhi vesalam që tregojnë ku thot pejgamberi sallam ruaj në 7 mëkateve të mëdha, hadith tjetër ku thot ruaj në 7 gjërave shkatruese. Mirë po disa prej tyre kanë thënë që janë edhe numra të tjerë, janë edhe shifra të tjerë që aludojnë në mëkate të mëdha. Atëherë cilë është definicioni mëkatit madh? Apo shka quajmë në mëkat i madh? Apo në çfarë gjendje duhet njëhet njeriu që ajt llogaritet si mëkat i madh? El-Hafiz ka thonë se mëkat i madh është çdo vepër që e kryen njeriu e që është e ndaluar apo që meriton dënim kryrësi i saj, duke pas argument fjallën Allah dhe fjallën e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Shembull për këtë marrëmi, kamata, si pas këtij definicione, përshtatet se kamata është nga mëkatet e mëdha, nga se e ka ndaluar Allahu Xhaleshanu në Kur'an, gjithashtu e ka ndaluar edhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem në hadithe të veta. Një dietar tjetër i quajtur me Ibn Salah thot se mëkat i madh apo mëkatet e mëdha kanë edhe shenja. Prej tyre shenja thot, nëse një vepër është e tillë që meriton ndëshkim në këtë dunjë, thot ai është mëkat i madh. Nëse një vepër rezulton që dënohet me zjarë gjehnemit, kryrës jasë e vejpre, thotë se kjo është mëkat i madh. Apo, thotë të njëjta, si që janë edhe kryrës i një vejpre, që është shumë normale të këtjertë, apo që etiketohet për tjerve që është normale një etiketim, që kër e shqef dikondin të kryrë një vejpre, thotë kjo është gjëna qarë. Krejtë e dinë se kjo është të boni gjuna. Nëse është në këtë formë, atëherë edhe kjo vepër quhet prej mëkatës mëdha, apo thot edhe nëse një vepër Allahu apo pejgamberi sallallahu alejhi vesalam e ka mallkuar. Nëse është i mallkuar ajo vepër, atëherë rezulton në mëkatë të mëdha. Një dietar tjetër i quajtur me emrin Ismail al-Qadi thot se çdo mëkat që Allahu Xhelleshanu ka fol për të se është në zjarr xhehenemit, thot ai është nga mëkatet e mëdha. Çdo mëkat që Allahu Xhelleshanu ka fol për ta se ka mu dënu me zjarr xhehenemit, ai është nga mëkatet e mëdha. Ndërsa definicioni më i përshtatshëm dhe më i mirë është se çdo mëkat që është fol për ta në Kur'an dhe ka argument në Kur'an dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe
me ndimin e plot të djetarve, unanimitetin e djetarve, se a eshtë prej me katëve të mëlaja, apo, është prej me katëve të rënda, apo, është të regu për ta me një ashpërsi të madhe se ka dënim të madhe, apo, është të regu për ta se ka dënim, apo, është të regu për ta se është i rrejtur dhe ka një urrejtje shumë të randë për ta. Gjdo vej për njeriut i cili, e cila, si përfundim ka këto pika që i cekëm, atëherë kalën në mëkat të madhe, të këllahu gjellëshanuhu. Mëkati i madh është vepër që e shpijen muslimanin drejt një fatkesie të madhe, drejt një përfundimi të keq, drejt një rezultati që nëse nuk pëndohet, në ditën e gjykim dhe i ketë pun të keq me Allahun Gjellëshanu. Është pitër shenë khullë islam në Tejmije, për këtë dhe kanë vetë se cilët janë mëkatet që Allahu Gjellëshanu, mëkatet e mëdha që Allahu Gjellëshanu i ka përmend Kur'an, apo pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i ka përmend hadithet të vërteta, a kanë numër caktum atë mëkate, apo nuk kanë numër caktum. Shekhu l-Islam ibn Taymija është përgjigjur dhe thotë se përmend fjalën e Ibn Abbasit dhe fjalën e Ahmed ibn Hanbelit dhe të tjerë ku thotë se mëkat i vogël është çdo vepër që nuk ka dënim në këtë dunjë dhe në ahiret. Dhe çdo mëkat tjetër i cili ka dënim për flitet për ta në këtë dunjë dhe në ahiret, ai hyn në mëkatet e mëdha. Gjithashtu thot, çdo mëkat i cili përfundon me mallkim, që Allahu xhaleshanu apo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam apo melekët e mallkojnë, çdo mëkat i cili përfundon me hidhrim të Allahut xhaleshanu dhe hidhrim pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çdo mëkat i cili përfundon për shkrimin e tij me zjarr xhehenamit, thotë është nga mëkatet e mëdha. Gjithashtu thotë se çdo mëkat i cili rezulton veprurës i saj për mos hyrën xhenet, është nga mëkatet e mëdha. Çdo mëkat i cili veprurës i saj rezulton me mos në hatin e erës xhenetit, hën në mëkatet e mëdha. Apo çdo mëkat i cili veprurësin e saj e çon drejt një gabimi apo një gjinahi që është i përmendur në hadithe apo në Kur'an, në fjallin e Allahot Gjellëshanuhu. Thamë dhe më herët se mëkatet e mëdhaja nuk kanë numër caktum, pos disave që i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithe. Prej tyre përmendim hadithin të cilën e transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "I gjishteni bu se bëmu u bëkat." Ka thonë, largahuni 7 mëkateve të mëdhaja, 7 gjërave që janë shumë madhore, që kanë peshë shumë të madhe në anën negative, s'po flasë për anën pozitive, në anën negative. Prej tyre, e kanë pytë sahabët, kanë thonë, cilët janë ojë dërguar i Allahut? Ka thonë, ato janë, shirkën Allahun Gjellëshanuhu, sehre, faltort, mbytja e vetës patë drejt, ngrënja e ribas, ngrënja e kamatës, ngrënja e pasurisë të jetimit pa të drejtë, ikja nga luftja nga fronti dhe shpikja për gratë muslimane të pasrta. Për gratë muslimane të pasrta. Gjithashtu kemi edhe hadithin tjetër të cilën e transmeton Ebu Sa'id al-Khudri se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el-kebairu sab'a. Ka thonë mëkatet e mëdha janë 7. Mëkatet e mëdha janë 7. Ka përmend shirkun Allahun xhallahu. Pastaj ka përmend
mbytjen e vetës pa të drejt, pastaj ka përmen shpikjen dhe i grave muslimane të pasrëta dhe dëvëshme, pastaj ikin nga fronti, ngrënjën e kamatës, ngrënjën e jetimit, dhe shumë e shumë edhe gjëra tjera. Thamë se djetarët e me hershëm kërë kanë folë për numrin e mëkateve, disa për tyri kanë thonë se janë vetëm 7 që jënë përmenë në hadithe. Nuk ka mëkate tjera të mëaja. Disa për tyri kanë thonë se numri mëkateve të mëaja arrinë deri në 70. E disa për tyri kanë thonë deri në 77, po disa për tyri kanë shkuar edhe ma larkë se kanë thonë mëkate të mëdhaja arrinë deri në 700. Mëkate të mëdhaja arrinë deri 700. Mirë po kjo, pa dëshim se është një mendim shumë i larkë. Mirë po, çdo mëkat i cili ka lënë në pikat që i përmendëm më herët, çdo vepër që ka lënë në pikat i cilat i përmendëm më herët, vetëm se llogaritet nga mëkatet e mëdha që Allahu xhalleshanhu lusim të na ruaj prej tyre. E dimi se mëkatet e mëdha kërkojnë pendim të pastër tek Allahu xhalleshanhu. Mëkatet e mëdha dojnë që muslimani drejtohet me pendim sinqert në Allahun xhalleshanhu. Mos rikot të pendohet nëse e kryen një vepër, një mëkat të madh dhe ka rënë ta, atëherë të pendohet, shpejtojnë pendim tek Allahu xhalleshanhu, të kthehet me lot duke qatër për mëkatën e vetë që ka bo para Allahu të xhalleshanhu. Kjo është ana e mëkateve të mëdha, ndërsa ana e mëkateve të vogla është ndoshta problemi shumë më i madh. Nga se muslimani përpendim nga mëkatet e mëdha ka mundësi të pendohet dhe mundësia përpendim është shumë e shpejtë tek ai. Nga se e dinë ka bënë vepra të mëdha, ka bënë gjëra të mëdha, edhe pendohet shpejt tek Allahu xhalleshanhu. Ndërsa mashtrohet shumë lehtë mëkatet e vogla. Edhe nuk ia vë mendjen shumë që edhe ato duhet më pendu prej tyre, duhet më largu prej tyre. Por atë edhe kanë thonë dietarët e selefët, kanë thonë la saghira ma l'israr wa la kabira ma l'istighfar. Ka thon nuk ka me ka të vogël me përsëritjen e tina. Mirë po, ka thon edhe nuk ka me ka të madh nëse kërkon falje tek Allahu xhaleshanu. Me zbërthi pak më shumë këto del se njeriu nëse vazhdon me mëkate të vogla, pa dyshim se një ditë ai do të bëhet mëkat i madh. Jo ajo vepër që bëhet me kati madh, ajo vepër, se e njëta vepër është, e njëti gjuna është, e nuk ka mundësi më bëhet gjuna i madh, mirë po vazhdim shmëria jote në atë vepër, kjo ka lënë me kati madh. Jo vepra, nga se vepra jetë aja e cila është, mirë po vazhdushmëria jote në atë me kati, dë bënë që dë bije në me kati madh. Dhe tjetra, la kebira ma l'istighfar, nuk ka me katë madh nëse për të kërkon falet e këllahu gjelleshanuhu, nga se Allahu gjelleshanuhu e fal dhe e pastron atë njeri nga aj, nga jo vejpër që ka bërë. Gjithashtu shekhu ibn Uthaymin i thot, idha asara l'insanu ala sagira wa sara hadha dën dëna sarët kabiretën bil israr, la bil fel. Ata që e tha më herët, përforcan edhe fjala Shekhul Islam ibn Uthejminet, si avlen që Shekhul Islam ibn Uthejminet, edhe pse kjo shprejhe, zakonisht përdoret për Shekhul Islam ibn Uthejminet, mirë po nëse i thuhet edhe Shekhul Islam ibn Uthejminet, apo Shekhul Islam Shekhul Albanit, nuk ka diçka të keqe, nga që shpesh herë një gjë të tillë kam një edhe prej dietarëve, cilët e kanë përsëritur këtë shprehje. Jo në atë kuptimin se janë një rango me Shekhul Islam në të mirë, mirë po në atë kuptim që t'ja hapin hakin edhe këtyre, nga se edhe këta kanë qenë nga dietarët e mëdhaj. Thot, nëse njeriu vazhdon në mëkatet e vogla, dhe bëhet dhe ai mëkat i vogël bëhet gjë e zakonshme tek ai. Bani mëkat vogël është diçka shumë e zakonshme, shumë e natyrshme tek është tek ai, thotë ky mëkat ka lënë mëkat të madh.
Jo vepra e këtina, mirë po vazhdushmeria e kësaj vepra, kalon me këtë madhë. Gjithashtu një shkujdesje tjetër, është edhe anashkalime, apo mos përfilja me katëve të vogla. Sa që ndokush prej neve, nuk ja vëna menin shumë edhe thot, nuk është diçka madhë, është gjuna i vogël edhe kalon ecë. Edhe kalon ecë, mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot hadithin të sinin e transmetuar Abdullah ibn Mesudi, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, iyyakum wal muhaqqirat adh-dhunub, ka thonë kujdes të madhe për ato mëkatet e vogla që i bani, ose ato mëkate që i nënvlerësoni ju, mendoni se janë të vogla, dhe i nënvlerësoni, fe innehune istemi'ne ala rëgjulin, hatta ju hliken nehu. Thot, nga se që të mëkatet e vogla, kanë mundësi më u bashku të kënjë njeri, dhejre asë shumë, sa që atë të qojnë në humbje, sa që atë të qojnë në zjarë të gjahnemin. Gjithashtu largimin nga mëkatet e mëdhaja, është garancion se Allahu Gjellëshan hu ja falë gjunat e vogla. Për atë edhe pejgamberi sër Allahu a.s. gjithëherë në ka porësi dhe ka thonë, në shumë hadithe, i që të një bu se pa më bëkat, ruën nga mëkatët, 7 mëkatët e mëdhaje, ruën nga kjo, kujdes nga kjo, kujdes nga kjo, nga se largimin nga mëkatët e mëdhaja, është rezultat që Allahu Gjellëshan hu i falë mëkatët e vogla, është rezultat që Allahu Gjellëshan hu i falë mëkatët e vogla. Këtë na përforcan këtë bindje, këtë fjalë, edhe fjalë Allahu Gjellëshan hu, ku Allahu Gjellëshan hu ka thënë Koran, Elledhine është të një bune keba i rëllithmi wal fëwahshe i lëllemem. Ka thonë, për ata të cilët ruhen nga gjunohet e mdhaja dhe veprat i morale, përveç me kateve të vogla. Përveç me kateve të vogla. Komentatorët e Koranit kanë thonë përveç me kateve të vogla, do më thonë se Allah u gjellëshanu atë me kateve të vogla ja falë atina. Nëse një person ruhet nga me kateve të mdhaja, se rezultati kësaj ruajtje që ka bëhë për Allahun Gjellëshanu në mëkatët e mëdhaja, Allahun Gjellëshanu ja fal mëkatët e vogla, nga se Allahun Gjellëshanu ka thonë Koran, in të qëteni buke be, i rëmatun hauna anhu, nuk kefir ankum se i etikum, ka thonë Allahun Gjellëshanu në Koran, nëse ju largoni prej mëkatët të mëdhaja që ne ju kemi ndalu, nga to, atëherë, ne u afalim mëkatët juve. Komentatorët e Koranit kanë thonë se kjo është për qëllim që prej këtyja jetër kuptohet që Allahu Gjellëshanuhu i falë me katët e vogla nëse muslimon largohet prej me katët të mëdhaja. Nëse muslimon largohet prej me katët të mëdhaja. Me fjalë tjera, largimin nga me katët të mëdhaja është rezultat, është përfundim që Allahu Gjellëshanuhu për hirë kësaj, për hatër kësaj, i falë edhe gjunat e vogla të cilat gjinden tek muslimon. Lusim Allahu Gjellëshanuhu që të nabëj prej atyre cilët largohemi prej gjunave të mëdhaja, nabëj prej atyre cilët nuk vazhdojmë në mëkatet vogla, që nabëj prej atyre që dalmi para ti të pastër, kthehemi tek Allahu Gjellëshanu me një pendim të sinqert, dhe jemi prej atyre cilët futemi në mëshirën në Allahu Gjellëshanu, dhe lusim Allahu Gjellëshanu që ligjëratën e radhës në takoj me mëkatën e parë që është shirku në Allahu Gjellëshanu, dhe lutja jo në fundit dhe është falemderimi të konë Zotë të botra, wa alhamdulillahi rabbil alamin.